Telegrafi Pikom si një ndër portalet i cili është në kërkim të gjetjeve të reja në fushën e shërbimeve dhe teknologjisë, edhe këtë vit, si çdo vit tjetër, do të sjellë risi në teknologji dhe shërbime. Mirë, por për të folur më shumë rreth kësaj çështje, afër vetes kam drejtorin e shitjes Valdrin Rexhepi. Mirëseerdhe, zotëri Rexhepi. Përshëndetje Eli, si jeni? Po e vërtet, si çdo vit përpara, edhe këtë vit Telegrafi ka provuar që me sjell risi inovative më të mëdha në botën teknologjike, edhe në fushën e shërbimeve, ku kemi arritë që çka kisha dashur me potencu. Po më ne është inkorporimi inteligjencës artificiale në pjesën e artikujve, ku për me thjeshtu ma shumë përdu me cekë që sot inteligjencë artificiale në Telegraf e mundësën që audienca me zgjedhë titullin adekuat për lezushmërinë më të madhe të lajmeve të klientit. Kjo është një prej risive më të fundit të kohës, cilën veç e kemi më të integrume në Telegraf, dhe pjesa tjetër është platforma e 360-it, ku sot mbrina në Telegraf, që çdo maket, që çdo objekt ose hapsin, showroom, me këthy në maket virtuale, e cila mastej mundet më shfridzu si shëtitje virtuale dhe me bo ekspozimin më atë mirë digital për bizneset. Sa ka interesim për shëtitje virtuale nga kompani dhe bizneset? Jashtëzakonisht trendi i rritjes së shëtitjes virtuale në botë është jashtëzakonisht i madh, për shkak se bizneset e kanë identifikuar mundësinë që e rrit numrin e shitjes direkte, edhe e filtron klientelën, nëse mund ta quaj, e filtron klientelën e cila vjen e viziton biznesin, e cila veç informohet paraprakisht me biznesin duke e bërë shëtitjen virtuale. Kjo teknologji ose kjo platformë, nëse mujmë i thonë, është shumë e përshtatshme sidomos për pjesën e showroom-eve, hotelerinë, sallat e dasma, gastronominë në përgjithësi, po këtu nuk duhet më përjashtu dhe pjesën e hoteleve, ku sot përmes kësaj teknologjie klientat mbrinë edhe deri te rezervimi virtual përmes kësaj platforme. Kështu që e lehtëson edhe thjeshtëson jashtëzakonisht shumë shitjen për hotelet dhe për gastronominë. Por gjithashtu Telegrafi ka edhe një produkt të vetin i cili është unik, Telegrafi Jobs. A mund të na thoni se çka ofron më shumë kjo platformë? Telegrafi Jobsin është platformë ose departament i Telegrafit i cili tu e pa kërkesën edhe nevojën që e ka Kosova sot për pjesën e rekrutimeve. Kemi mbërritur që me bo një update në pjesën e Telegrafi Jobs, ku sot përmes smart moduleve dhe përmes forcës cilën jep Telegrafi këtij departamenti, po mendoj që kemi mbërritur me bo një platformë të jashtëzakonshme, e cila e thjeshtëson edhe e shkurton kohën e rekrutimit për bizneset jashtëzakonisht. Tek pjesa e marketingut, veç se po vrehet, do më thënë, reklamimi i shumë produkteve të kompanive të ndryshme, cila është risia ose sa e favorizojnë klientët e Telegrafit këtë pjesë marketingut? Po, nëse muj me përgjithsu tash këtë pytje, tash muj me thonë që momentalisht Telegrafi është në nivelin ku për se cilin industri të biznesit në Kosovë, Telegrafi mbrin mi pas të specifikume edhe të adaptume shumë shërbime, ku në këtë rast asë një biznes nuk mundet me mbet pa e gjithë vetën në një formë ose në një tjetër në Telegraf. Qa përdu me thonë me këto, është që sot shërbimet e Telegrafit mbrin me prek shqitjen, rekrutimin, rritjen e brand awareness, promovimin e ofertës, promovimin e brand recruitment për mes Telegrafi Jobsit, rritjen vizuale të biznese brenda platformave digitale, këtu të mësi harru edhe platformat e rrjeteve sociale. Kështu që nëse muj me përmbyll, muj me thonë që Telegrafi momentalisht është në 100% e plëtsimit të gjitha segmentëve të reklamimit brenda botës digitale në Kosovë, duke mësë harru që momentalisht Telegrafi operon me teknologji të fundit të operimit digital në botën digitale. Këtu vlen shumë më cek edhe që Telegrafi momentalisht e aplikon formën e ad viewability për me thjeshtësu për audiencën, për du me potencu që kjo platformë, kjo teknologji në ndihmon që sot çdo reklamë e cila lansohet brenda Telegrafit, brenda ekosistemit të Telegrafit, kjo platformë asiguron që efikasiteti i reklamës me qenë maksimal. Që nëmë kuptan që asë një reklamë në Telegraf nuk shpenzohet deri në momentin që transmitohet brenda një skrinit. Ose deri sa mërinë më shfaqë reklama brenda skrinit, teknologji ad viewability nuk në alen me kalkulu ose me shpenzu asë një
monedhe. Nëse... Valdrin, unë do doja që të pyesja edhe shumë pyetje tjera ose të fokusoheshim ndoshta tek një produkt i telegrafit për të zgjeruar në përgjigjet tuaja, të cilat janë interes të lexuesve dhe shikuesve tan, mirë po edhe një pyetje të fundit. Si e shihni trendin e marketingut në mbar botën dhe për telegrafin, si, do të thënë, si ndiqet kjo nga telegrafi, ky trend? Po, këtu po mendoj që është pjesa ku ne si telegraf kemi shumë çka me thonë edhe me tregu. Që kjo është një prej ekspertizave tona, nëse më i thonë, për shkak se na gjithmonë provojmë të taku klient edhe mi mbajt vazhdimisht update me risit e vazhdushme që mrina mi pru në telegraf. Ku momentalisht telegrafi operon me krejt teknologjitë e fundit të botës digitale brenda komunitetit vetë.